Mirë se vini në kanalin e Tim Shkupit, zani Shqipi Kuranit në rubrikën Shkurte Shqip me Kuran. Rini deri në fund me zanin e Tim Shkupit dhe mos harroni të abononi në kanalin e ti, duke klikuar butonin subscribe dhe këmbanën për videot më të reja. Sante ke bo një pytje? Në momentin, kush do që i thotë, shpa, dhe gjëvditën dhe thuj jam lajk, gjëvditën dhe thuj jam sekular, në momentin që i thotë jam musliman, duhet mi nështru ligjeve të hoxalove, shëriotit të hoxalove, ekipat jetër. Por momentin kur thu jam shqiptar, me fejë shqiptare, dhe e besoj Kuranin, po gjallarët ikim për teje. Pra ndaj tutim për Kuranin. Ju përshëndes, iftar, trahatëshëm, begatëshëm. E pranumit me qenë musliman. Po? Ajo është shumë interesante për ta kuptu rronjën e asajt shpreje state, në momentin që ti thu unë jam musliman, ose katolik, ose bektashi, atëherë ti nështrohesh një agjende. Në këtë rast, për shkakun, nëse ti do thuash unë jam musliman, atëherë ti je automatikisht i nështrohesh, pozicionohesh ke një agjend e përcaktuar që ka rregullat e veta, ka ligjet e veta. Po the jam katolik, do i nështrohesh rregullave dhe agjendës katolicizmit. Nëse thu jam bektashi, do i nështrohesh rregullave të bektashidhikut. Nëse thu jam shqiptar, do i nështrohesh rregullave të shqiptarëve, agjendës shqiptare, kushtetutës shqiptare. Vetëm pak tani. Vetëm pak se këtë do ta sqarojmë pak më shumë që të na kuptojnë shqiptarët se sa jemi ne të hapur për komunikim dhe sa jemi të hapur për bashkëbisedim. Do më thonë, neve nuk na intereson shumë kush se çka është. Por unë e kumë thonë ati, në momentin kur thu je musliman, ti dush me nështru regullave të muslimanizmit, regullave të atyre që e përfatsojnë muslimanizmin. Ata që e përfatsojnë muslimanizmin sot, janë hoxalart, apo? Në momentin që thu jam musliman, ti mund është më martu me qikën e migjës, me qikën e tezës, me qikën e dojës, mund është mi morë 4 gra, qka të thujnë hoxalart, ti e nështruhesh regullave strikte të hoxalarve. Së hoxalart janë përfasus të muslimanizmit, apo? Po, po. E një të gjo, nëse thu jam katolik, ti i nështruhesh regullave të kishës katolike, apo? Po. E një të gjo, nëse thu jam bektashi, i nështruhesh regullave të bektashizmit. Po. E një të gjo, nëse thu jam ortodoks, i nështrohesh regullave të ortodoksizmit. Dhe pranon, atë janë latosin, si krye peshkop të kishës autocefale, shqiptare, ortodokse, që fan nulli ende figuron si terrorist të organet e shtetit grek. Po. Nëse thu jam ateist, gjithashtu, i nështrohesh regullat të ateizmit, apo? Po. Mirë për nëse thu jam shqiptar, dhe shqiptaria është feja ime, i nështrohesh kujt, kushtetutës. Dë gjoni sa, po. Është e rëndësishme kjo të nderuar vëllezër dhe motra. Nëse thu shqiptaria është feja ime, i nështrohesh vetëm një kushtetute, vetëm një librit. E ai libër është libri jonë, i fesë son është kushtetuta, apo kushtetuta e venit. Me kushtetutën e Kosovës, do gjoni miso shumë e rëndësishme me kushtetutën. Me kushtetutën e Kosovës, është endalu me mu martu me qikën e tezës, apo? Mu martu me qikën e migjës. Me kushtetutën e Kosovës, po edhe Qipërisë, është endalu me mi pas 4 gra me një korora, është e vërtet? E vërtet. Që do të thotë, pa këtë shkuptimet, Tim Shkupi, shokët e Tim Shkupi që e kanë fenë shqiptare dhe shqiptarinë, ne i kemi librin tonë. Libri jonë është kushtetuta e vendit. A e keni qorta ju? Dhe ne ju pranojmë juve si musliman, ju pranojmë juve si katolik,
ju pranojmë juve si bektashi, dhe ua respektojmë të gjitha drejtat e juve, po ju nuk keni të drejtën me cenu kushtetutën dhe librin ton, se në atë libër ton, në kushtetutën ton, në fen ton, juve ju mundsohet liria e asaj kush jeni. Dori mu martu me qikën e migjës, martone qikën e migjës, se jeni musliman. Mirë po me shqiptari s'keni kur gjotë bani, dhe s'gudzoni me sulmu shqiptarin time dhe tartonit, dhe shumë shqiptarve që kanë sionë dhe si artonit. E një ta gjoblin për katolikt, e një ta gjoblin për ortodoksët, e një ta gjoblin për ateistët. Pra, tani keni fillu me kuptu se qka do me thonë shqiptaria është feja ime. Manifestimi fejësime është kushtetuta e vendit.